synimi është të gjesh nënën. Nënën është. Shpresoj shalla lajme të mira, shalla. Dhe më thej që imazhin e saj nuk e kam harruar. Jo, s'e kam harruar. Sa vjeç ka qenë? 33 ka qenë. Edhe një herë 33 vjeç. Po. Sot i bie jetë 61 vjeç, mirë 20 prill, ajo ka bërë 61 vjeç. 61 vjeç. Po. Që do thot imazhi i saj ka ndryshuar. Do të kenë ndryshuar se normal. Atëre ka qenë re, 33 vjeç, sot është mosha bën veten. Po, mosha bën veten. Por ju e kujtoni atë imazh? Po, pa nënën e kujtoj shumë. Nëse unë në këtë moment të jap një foto. Një foto? Të një zonje që është po 33 vjeç. Si ka qenë atëherë? Si ka qenë atëherë? Do mundesh ta dallosh? Është ajo apo jo? Shpresoj se në ndoshta dhe mund ta njoft. Fotoja është bardhë zi. Që në këtë moment e gazetaria Xhela Durishti do vitëm sjelli fotot dhe unë do të vënd dispozicion ta shikosh foton të një zonje. Unë ju falenderoj shumë Odet, edhe ju falenderoj shumë ty e ton gazetar. Faleminderit. Elden edhe Gjilden edhe ty sidomos. Faleminderit shumë për sakrificën e madhe që keni bërë për mua. Shumë faleminderit. Më the që ka qenë një trup mesatar? Po. Flokët kaçurrela? Kaçurrela? Edhe zëshkane. Do ta jap foton. Do ta jap foton. Do ta shikoni me vëmendje nëse është pikërisht nëna juaj në këtë foto. E kjo është. Ajo është. Eks. Do t'jap edhe foton tjetër. Janë foto të realizuara në vitet 93. E kjo është në në mojnë. Shqiti i marsh që mba një mënd? Pa, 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 fiks. Po dritësht i gjithi. Kjo është zonja Baptishe Kodra. Po. Nëna juaj. Do të shikosh si është sot. Blit forca dhe qetësohu. Klodian, e kuptoj që ke emocione. Mund të pish dhe pak ujë, të qetësohesh. A mund të bëj këtë të marrë? Pa tjetër, hash nëna juaj dhe ju do t'i merrni ato foto. Por unë duhet t'i jap foton se si është nëna juaj sot. Nëna juaj sot, 61 vjeç. I gati ta shikosh? Po. Unë do t'i bëj publike fotot. Dhe kjo foto është realizuar për para 2 viteve dhe e kupton pëse them për para 2 viteve. Po, kjo është shaje. Është të përdejt. E maj me një mazhi. Fiksi kjo. Si ndjesh? Do të tërgoj dhe si arritëm t'i gjeni këto foto. Një jem shumë i emocionu. Që po e shikon nënën, për herë të parë pas 20... A kena në informacion? Si me ndonë? Unë thëmë se po. Po, kemi informacione. Dhe të besoj që t'ka munguar. Shumë. Pa kem afër, veç me e pa t'afër. Më falë dhe se kam emocion. Dhe të besoj. Nuk e gjikoj, unë thëmë. Veç me e taku, me nejt i orë me te. Me zi të në natin s'kam fjetë veç për gëzimit. Edhe në Shkodër më toshin maj e vedin. Unë fakt i kam lanë pjornë dhe ta maj e vedin, por kam emocionë.
Dhe është më së normale, Klodian, është më së normale të derdhë shlot... Si kur me mlon miliarda më por të nëna, së mduhen gjo miliarda. Nëna është leku shka në vjenë, po nëna këtë shkojnë nuk vjenë më. Kja është nëna e me është të përtejt. Edhe ka punu në shenë e dursit. Dhe në gjanë me jo? Po, falenderoj edhe avokatin, në është edhe i do të kënë nimes për mu, falenderoj shumë e... E falenderoj dhe unë avokatit se bëni punë të madhe për rastet e emisionit Pa Gjurmë, por në këtë rast nuk ka qenë avokati. Elda. Elda dhe Gjilda Durishti. Faleminderit shumë. Dy gazetaret e emisionit Pa Gjurmë. Në është të kam bezdisë të shkru se kisha qef emocion. Nuk nga ke bezdisur fare. Faleminderit dhe unë do të vazhdoj të jem pjesa e emisionit t'juj. E kam pa edhe kam thonë i shalë o zotë bëjnë dhe që. Më tha besa unë fola me Gjilden. Dje. Por i lëmë që ka ndodhë paskujta, mos t'i zbulojmë të gjitha punën tonë që a bëmë paskujta. Jo, po tha, ma kena lajmet mira, shpresoj se po, më tha. Edhe nuk dosha me unë, besoj se lajmet sot do t'jent lajmet mira. Dhe lajmi mirë është që unë të dhash foton e nënës, kur ka qenë 33 vjeqe, dhe ju ma pohuat që po, kjo është nëna ime. Po. Ju të rgova dhe imajin se si është nëna juaj sot. Kjo është nëna ime, është e vërtet, unë e moj me një kja është. I dashur Klodian, nëna juaj është martuar, ka krijuar një familje, ka si një jetë tre vajza. Kur mund të takoj të lutem, a ka mund që të lutem, se vesh i sekund nuk du mja prish lëmë të rinë. Se nuk më bëhet mikë në shkodë dhe pa e taku. Ju keni tre motra. A mund të takoj në anë të lutem dhe mund të më bëndi që... Unë do bëjë gjithë shkaj, që ju të bashkojnë i matë familje. Nuk e gjikaj, nuk i aprish i jetën. Ata motra janë si me kenë motrat mija të vërteta. Ato janë motrat e tua. Ti ke motra nga nëna. Janë motrat e vërteta. A janë matë muaj e sonë? Janë motë vogla se ty. Po kam qipë dhe... Sepse ajo është martuar pasish ndarë nga ju. Ma mori men janë një ashtetit dhe t'jitë martu. Edhe në shpitu me nu, kur, ta në natën s'kam fjetë. Do të shikosh fotot e motrave? Po, kam qefë të shumë. Po, më premtoj që do mbledhësh forca. Ja, do t'i mbledhë të shumë të fjallën, veç i shala të kohen me nënën, kja kohen në cikë. Këtë tre motra, dhe motra e vogël më duke si kur ka një ngjashmëri me ty, të paktën, në këndë vështrimin tim. Këto janë tre motrat e tua, Klodian. Kja ka, për pas ka një ngjashmëri me mu. Kjo është motra e vogël. Se ka në emni këto? Me një kushin nuk do t'i bëjmë publike e emrat, për mos t'i prishur jetën. Por pas kujtave do t'i apun gjithë dhënat. Motra e mesme dhe motra e vogël. Këtë tre motra, njëra më e bukur se tjetra. A thu, mduket, o dhe të mësa kuptova, mduket ka nërë mas kujtave. Mendon se janë këtu? Kam prish se do t'jemi mas kujtave. Tha mund. Se di? Nuk e di, regjia, ka ardhur dikush për emision? Gjilda? Nuk flasë, nuk fletë askush, askush nuk e përgjigje. Edhe regjia nuk më fletë dhe Gjildas më fletë, por ti mendo se kanë ardhur këtu. Tha mund se të kënë ardhë. Sa di? Ne imi presim, kush doj që do na ty në studio... Unë nëse vinë, unë e maj vedin. Ja fjallin se e maj vedin. Rëndësi, ju falendrë shumë. Unë ma ka marrë menje se më kanë thonë ke shpresu më kena lajmet mira. Rëndësi se pas kam edhe motra. Lajmin e mire morëm, që nënën e pe. Por lajmë të mirë t'i quajnë që t'a takosh, nuk do t'i kësh në Shkodrë pa e takuar. Jo, unë ishtu e thëmë. Nasa ja thotë, s'mune me mbajtësone, veç i sekund me e taku. Kam qef t'a takoj, veç nuk ja prish i lumë të rinjë. Besa shqiptare dhe shqiptaria, thoi, nuk ja prish i lumë të rinjë. Nuk e gjikoj veç du milanit putho, se kam qef. E të besoj, një përqafim. Një përqafim që t'rinjë, edhe kam vrisë të ka arë me motrat. Edhe baba kush tjenë, unë i konsideroj si babet e me. Babaj i motrave, bashorti i nënës, ja kush është. E kemi në foto të dy, nënën me gjithë bashortin. E në veri? Nuk është e në veri. Nuk ka rëndësi se kë... Kjo është bashkëshorti aktuali nënës. Është shqiptar? Shqiptar. Nuk ka rëndësi se unë nuk e gjykoj, dhe me thonë edhe kërë duket... Unë përveda që si babën tëmë. Pasi ti humbe kontaktet me nënën Klodian, nëna juaj u martua. Pikrish me zotri në fjallë, dhe ka sill një jetë tre vajza, ju i pat edhe tre motrat.
dhe po dridhesh i gjithi, më bëri dhe mua të kem plot emocione. Të pas dite, të dridhem dhe unë, të pi dhe unë pak ujë. Po të falenderoj të shi jam të e marrë vedin, thamë të pa babin shiqë. Më gëri i shala shpresoj të takohem me te. Së në cënë shkojnë. Ajo është bashkëshor t'i nënës, jo baba juaj. Dhe me thamë njerë ku. Pa. Ska gjo unë baba e qujë, se se nuk ka problem. Ndërko, e kuptoj, ka munguar një familje dhe me zipret që të bashkohesh dhe të flasësh me këta njerëz. Besoj, kam frikë, odet jeni të mba surprizë më duket. Klodian, zotë mbaj më në ethen emocione. Mbrapa ti muri, nuk ka ardhur askush. Por ne do kemi zërin e saj.